Në një botë që po ndryshon çdo ditë, siguria është domosdoshmëri. Në një jetë me ritëm të shpejtë, koha është gjithçka. Duam të ndihemi të sigurt në çdo moment. Ndaj kërkojmë zgjidhjen më të mirë online për të siguruar shëndetin e familjes. Makinën nga çdo rrezik. Strehon ton. Sigal Online. Platforma më e mirë në internet për të bler siguracionin dhe raportuar dëmin kurdo në çdo vend. Mendo të mbrosh çdo gjë me thjeshtësinë e një klikimi. Sepse e ardhmja është online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër, Sigal Unika Group Austria. Unë përgjithsi nuk shquam që kam emocione para mikrofoni dhe njerëzve. Por sot kam emocion. Ju falenderoj sinqerisht. Unë nuk e di, ndjehem shumë pionier para jush, po sot kam marrë detyrë të vështirë dhe unë shpresoj që gjithë bashkë ja dalim. Kemi përzgjedhur të datë, djela pare qershorit si pas literaturës botërore është dita ndërkombëtare e detit. Ka disa historira, dhe unë do të ndaj me ju se ne e bëm një praktik para disa vitesh që të vendosim një datë për detarinë shqiptare. Tani kjo data dhe djela pare qershorit pa ju humbur shumë kohë me historia, në Island, sa peshkatar shpëtojnë një tragedë. Dhe pasagjerët i morën gjithë në përshpia, dhe të shtunën në darkë, ata festunën në përshpia të tyre, dhe të djelin dollën det me barka, dhe që nga e ditë, kjo ditë mbeti si dita nërgëmtare e detarve. Ka dhe një ditë tjetër që është 25 qershori, që e feston Imo, ju e dini gjithë që është Imo, por të gjitha këto puqen me traditën shqiptare që e ka në 22 qershor ditën e detit. Tani që mos bëhem do unë mitoman shqiptar nga këto që thot që gjithë bota e ka zanafillën në Shqipëri, atër ne zgjodhëm një datë dhe le të gëzojmë të ditë kështu që gëzuar ditën e detarve, gëzuar gjithëve. Tani, duke qenë se unë kam qenë vetë, unë jam djalë detarit dhe kam punuar dhe vetë në detë, kam parë dhe kohët e fundit që detarët tanë, marinarët. Inxhinier në vej. Javim që kod tullin. Atër, unë duke parë dhe organizimet, ose më sakë që organizimet mas vite e 90, detaret janë pjesa më e pa organizume. Unë nuk duke përdo në jemër tjetër, po. Dhe duke qenë se unë ndjeja për detyrë, prandaj dhe kam thirrur këtë takim, që do doja të ishte dhe më i madhe në marinarët që janë aktiv. Gjithsesi, problemi që ndronë që ne si jemi të organizuar në një sindikat. Nuk ka rëndësi sa shoqata, se ka shoqata marinarësh, shoqata detarësh, shoqata marinësh luftarake, ka nga të gjitha fushat. Problemi që ndronë që një sindikat që të përfaqësojë marinarët, që të kenë një hall, një problem, të shkon jashtë shtetit, marinarët kanë një problem, vjen ITF-ja, ITF-ja, që është sindikata e transportit, detarë nërkomtar, dhe ajo në fjala parë që thotë në cilin sindikat jeni. Shqiptarët janë zero, out. Janë më të persekutumit, marinarët që paguen më pak në botë mas Filipinasve dhe Indianve. Për gjunaf të zotit. Marinarët që rritin një bëranije pasigurim shëndetësorë. Unë kam qëllu me një pjallë nga Vlora që era kova në kokë, e more i pronari janis, e shtroja dy ditë spital me lekët e veta dhe aeroplanit në Shqipëri, qao. Që gjë unë mendoj që këto gjëra duhet të regulohen.
Ne të gjithë bashkë mundemi, një njeri vetëm s'mundet, nuk ka shansë t'i bëjmë. Ne të gjithë së bashku mund t'i bëjmë. Unë kam folë dhe me situacionet private, se tashmë kam folë me disa pronarë njësh, ato që janë me flamur shqitari kanë gjithë sigurum, sepse ne jemi të papam, aty ku kemi frikë, ne i bëjmë gjitha. Në momentin që s'ka frikë, ka detarë që si mas ne gjallusht, për shembull, edhe 6 rroga pa marë, 6 muaj pa marë rrogën, është skandaloze. Nëse ne do të ishim të kuadrum në një sindikat, atër nuk do të ndodhin këto gjëra. Unë e kuptoj që nuk janë tema për ju brezat që keni lërë bërë historinë e detit. Tani të kthehemi tek pjesa e çmimeve. Unë me një grup marinarësh që kam takuar dita ditës, kemi nxjerrë sa emra. Si mas Shefqet Kërcerët që ka bërë librin e enciklopedisë, detare, janë 12.000 njerës. Imaginoni të ashtë se qëfar pune kolosale duhet bëjnë njerësit për të futur në këto lista, në këto. Pra, ne kemi nxjerrë disa, nuk janë kursesit të gjithë. Kemi përzgjedhur disa, nuk janë kursesit të gjithë. Disa kemi vënë mjeshtrat të mëdhej të detit. Unë mendoj që ju të gjithë ishit mjeshtrat të mëdhej të detit. Në pasu në të japë fjallën gjithë me rallë, shpesoj që të arrit të japë gjithë, që të regoni historit e juja, kujtesat e juja, por mendoj që një pjesë tjetër janë të krenaria e detit. Unë mendoj që gjithë jeni ne krenarë për ju, dhe jeni krenaria e detarit shqiptare, dhe jeni gjithë mjeshtrat detit. Bashkë me Zotin Kol Nikolaj, kryetarin e Konfederatës Shqipërisë, ne do mundësojmë, do përpiqemi që shumë kush nga ju që është gjallë të paktën të gëzojt në qëka tani në fund, të përpozojmë Presidentë Republikës se këto titull mjeshtrat të mëdhej të detit të institucionalizohen në Presidencë dhe të marrin atë që meritonë. Ndërkohë, Për jap fjallën Zotit Kol Nikolaj për një përshëndetje të rast. Atëre, du të falenderoj së pari përshëndetje gjithve, falenderoj organizatorët, falenderoj Adin, i cili është një mik dhe bashkëpunëtor mjaft i ngushtë i Konfederatës Sindikatëve të Shqipërisë, falenderoj edhe koordinatorin e Konfederatës për qarkun tuaj, por du të falenderoj edhe autoritetet publike, pushtetin vendor, të gjithë strukturat e qeverisjes në Durrës, të cilët na kryen mundësin që sot ne të promovojmë këtë ditë mjaft të rëndësishme, që fatkeqësisht ne shqiptarët kemi pak probleme me problemin e datave përkujtimore, por kjo datë është një datë e shënuar për gjithë detaret në botë dhe sindikata botërore e transportit e ka si një ditë të rëndësishme në kalendarin e veprimtarive dhe aktiviteteve të saj në shkallë mondiale, në shkallë botërore. Besoj që demokraci asnjëherë nuk ka zhbon, se unë e di që gjithë ju këtu përballë do thoni po kush është sindikata, po ku ishte, po pse s'u organizum, pse u shkatrum, se duhet të pranojmë që gjatë këtyre viteve të tranzicionit kemi pësu dhe deformime, kemi pësu dhe humbje, por mbi gjitha kemi përfituar në aspektin e lirisë, demokracisë dhe të përparimit shoqëror, sigurisht edhe ekonomik, besoj që diçka Shqipëria tashmë është në paradhomat e Bashkimit Evropian dhe do të ketë sukses. Nuk e di se sa dakord do të bjem, por du t'ju garantoj që Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë është një institucion që ushtron veprimtari publike në mbrojtjen e interesave sociale ekonomike të punëtorëve dhe e cila i ka dyert të hapur për të bashkëpunuar, por tashmë duhet ta kuptojmë që sindikatat nuk kanë marrë rrypa transversioni të partisë apo të qeverisë apo të ndërmarrjes.
janë institucione vullnetare dhe duhet që ne vetë të vetë organizohemi, të ndërgjegjësohemi dhe të bashkohemi për të mbrojtur interesat tona. Besoj se do jetë shumë e vështirë që dikush të kujtohet, sepse kapitalizmi kjo është marksiste, po është pjesë e marksizmit të dialektik, është përparimtare. Kapitalizmi njeriu e sheh si ujë. Kështu që për të përballuar këtë sulm në aspektin nga uçit, sepse uçit tani po presupozojmë që janë punëdhënësit, janë qeveritarët, janë tjerë, nëse sindikata duhet të jemi të përgatitur, duhet ta ruajmë vetë vathin ton. Dhe besoj që vathi i detarve është elite punëtorisë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, sepse edhe në kohën e diktaturës, ndoshta të vetmit marinarët detarë ishin ata që nuk kishin kufi. Ishin ata që bishin rreth e përqark globit. Ishin ata që qanin dalkët, oqeanet, që nga Cape Town në Afrikën e Jugut, që nga Alaska, që nga Dardanelet, Kina me radhë, Bulgaria, Dem, Danimark, apo në Suedi, kështu që besoj që tashmo kjo tradit e fituar në vite me radhë, është detyre jona, si institucion publik që ushtrim vepëri shoqërore, por është detyre dhe e personaliteteve civile si që është ardhi, por është detyre dhe e të gjithë veteranëve të detit, që ti kultivojmë këto anë pozitive dhe ti trashgojmë ke breziri i detarve. Ti trashgojmë te breziri jo vëtëm i detarve, por dhe i qytetarve mbarë. Kështu që Konfederata Sindikatave vazhdimisht do tjetë në mbrojtje dhe në përfaqësim në avokaci tuajën, por sigurisht nëse ne do të bashkëpunojmë dhe do mbështesim njëri tjetrin në kuadër të solidaritetit, bashkëpunimit dhe të unitetit shoqëror për cilin sot shoqëria jonë ka nevojë më shumë se kur. Faleminderit edhe një herë, faleminderit organizatorëve dhe veçanërisht miku tim Ardit për gjithë punën e shkëlqyer që bën për përparimin dhe emancipimin shoqëror e kulturor jo vetëm komunitetit Durrësit, por të gjithë komunitetit, jo vetëm gazetarisë, për gjithë shoqërisë tërësi dhe veçanërisht për Konfederatën e Sindikatave, për sindikalistët të cilët kanë nevojë më shumë se kurrë për autoritetet civile dhe për mbështetje publike. Faleminderit. Roshkoj. Në më unë e bëj thjesht për pasion, sepse ligji është ajo, është demokracia në mes ligjit. Ne un pash ishe starin këtu. Kam knejsimet, kam qafë. Qika, ti Ardi the gabim që e bëj thjesht për pasion. Ti je familje detari. Ti ke detyrime ta bësh. Jo ta bësh thjesht për pasion. Po, për detyrim. Për atë që na kanë, aq shumë na kanë dhënë ne detare ta. Unë si familje detari, unë e kam ndjerë dhe akoma ndjerë, pavarësisht se sot nuk kam njëri në detë, atë vështirësin që kanë detare tanë. Njëheri pa ta thanë babës tënë, amër e babë, saj bukur është jetë në detë. A i më tha, më i di tha, detë është i bukur për më pa nga toka, jo me jetu në te. Pra, ato kanë jetu gjithë jetën në mes të vështirësive. Dhe këto shokë të konfederatës, do t'i kenë shumë parasysh dhe t'i ndimojnë, i mbështesin fuqimisht detarët tanë për nevojat që ata kanë. Se kanë vështirësi ata, kanë vështirësi dhe familjet, se u rritëm me fëmit pa i njoftë mirë prindrit tanë. Se babalare tanë hikëshin në detë, ne jetojshin me detin, si është deti sot, si është deti nesër, kur në hikëshin vëzve të rishat të menu, kur shkoshin për shumë për dëmi. A e kalun gjirin e Biskajës, kur janë në Biskaj, dhe rrishin me një tension të më, dhe rrisa ata të rrishin në Poloni. Pra, deti është të ka qiftë. Qyqyr që dhe mësot Zotin a i karujt dhe ashtu të në i ryu për gjithë një, dhe unë uroj që detarët tanë të jenë të shëndetshëm, të mirë se në përgjësi janë burra shumë të mirë dhe të respektuar, kanë familje të mira, kanë fëmijë shumë të mirë,
dhe këte të mirë që ata kanë, ta transmetojnë dhe ke breza tje. Shëndet gjithë. Unë do doja të ndanin në disa pjesë, në qëse në lejoni ju se ju e keni ndorë, ju e një të partë të fshatit. Ne kemi nxjerë ca tituj, ca nderime, që unë do të filloja me disa emrat shquar që nuk jetojnë më sot. Kapiton Rok Nikaj. Në emër të Konfederatës Sindikatës Shqipërisë dhe Drejtorisë Përgjithshme Detare, i jepet titulli Mjeshtri i Madh i Detarisë. Nuk ka në një, Luq. Ika. Në lidhe e gjithve. Pak ishte pak e papritëm, ju falenderoj shoqatën, falenderoj zotrit, dhe gjithë ju që keni punu me babën tem, që keni jetu në detë, që keni militu vërtet për vite me radhë, në një punë kaq vështirë, e kaq problematike që ka qenë atë kohë. Megjithatë, edhe në emër të familjes, si bezdetarë që kemi qenë, dy gjajallaret e më radhë, ju falenderoj si familje të gjithë ju pjesëmarrësve dhe zotëri që janë presidium. Ju falenderoj. Me qenë se mua akoma së nga dalë emocioni, në emër të Konfederatës dhe Drejtorisë Detare, Përgjithshme Detare, jepet Mjeshtri i Madh i Detarisë, Zotit Adem Balushi, pas vdekjes. Mirëdita të gjithëve. Më bëhet shumë qefi që ka akoma njerëz që organizojnë tilla evente, që na tregojnë edhe neve brezave të tjerë që unë personalisht nuk e kam njohur gjyshin, imagjinoni vllajin tim që është 16 vjet më i vogël se unë. Edhe për këtë arsye kemi vënë edhe emrin. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Organizatorët, juve që vini nga përditshmëria juaj dhe harxhoni kohën këtu, na dëgjoni. Unë nuk di të them histori, sepse unë ato gjyshit jam dëgjuar nga ata që mi kanë treguar. Por di të them që jam bi marinari dhe në këtë moment babi im është në det. Edhe doja të thoja ashtu siç tha zonja Stari që ne vetë jetojmë detin për ditë. Gjyshi im, gjyshi tjetër, gjyshi mamit që e kam gjallë, kur isha, kur bëra 18 vjeç, më mori edhe tha, do ikin në Itali, tha, me tragedia. Dhe kur po ktheheshin që pam dursin, nga deti pam dursin, tha, këtë pun tha bën baba jo, tha, për ditë, tha, edhe imagjinon dursin pas mjegullës. Dhe unë të mora Kastile, tha, që ti të shohësh, tha, dhe ta shohësh se ç'është deti, tha. Ta kuptosh, tha, se ç'është deti dhe t'ja disha vlerësimin dhe mundin ati babaj. Duke qenë se vi nga një traditë detare, shpresoj që vllai im mos bëhet. Shpresoj shumë dhe do luftoj për të. Faleminderit. Ja hoqi mikrofonin. Bëni vogël, ti më thal. Na, kam më marrë vllai? Po. Shumë. Shumë. Ti më thal bani, po shumë se bani. Po shumë se bani. Vështim kam më marrë dhe vazhdi. Mum kam marrë malli për babin. Në kam shumë kohë pa atakuar. Ajë, se na e mushi sytë me lotë.
Fabiani se meritan pra... Jebet një shtri madh i detajisë Zotit Nikola Laçi. E zhë kola ti? Kola në fakt nuk ishte fort një me shnet, por... Gjithësësi. Jebet një shtri madh Zotit Zia Biduli. Në mërë ti, e prejshë vlaj dhe faja. Vëllëm, tani do fillojmë të ecim qik shpejt, sepse janë dhe 90 vetë tjerë. E farim në ndërë për misërartën, më lejoni që nëmën familës të ndërë e Zia Biduli, në vlajt së digut, në nëmën tim të frenë gjithëve, për respektin, dhe dëshiroj që këtë radit vazhdoj akoma më tepër. Falim në ndërë. Është dhe Zotit Sadik Biduli, po me qenë se një shtrimaj dhe talisë, Zotit Sadik Biduli që gjithë një njojnë si Diku, Dik Biduli. Edhe e, falim në ndërë shumë. Tani janë shumë qmine. Zotit Pandi Golemi, jepet titullin një njështri madhi dhe daris. Êshtë Pandi? Êshtë kapitoni? Njështri madhi dhe daris jepet inxinjer Enver Muzhaqit, në motivacione në punë e kërë fisnike, në punë e kërë në shëndu dhe ikon dhe daris shqiptare. Dhe dërëzoj zëvëndës presidente e konfederatë zonja Nisa Subashi. Gjek, po do të amashtë burë, do të amashtë, po do të amashtë se duhun. Êshtë një nga po që unë jam konsultu për punën e këtyre anijeve, siguracioneve, klasifikimeve, po kjo është shumë modest, po është në sa diun, është dhe shumë i Zotit. A një kuriozitet, në qovë se unë ditë dy fjallë anglisht, sot e dinë sajt i burri, se baba im, që dinë dhe këshu të gjuhët slave, më thoshte që kur dalim jashtë, dhe dëgjoj Enverin që fletë anglisht me ato e kam zili, edhe më futi që në klasë dytë fillore, mësoj anglisht, të pak të në keleoni gjokë e unë. Pa për duhet pasë, për mëzërët. Falëndërët, komisionet që vërë dërëve, në eksitë dhe dova në të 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 në për me katët që kështë bërë ekipazhi. Edhe shumë nga ekipazhi jonë, asni më kapë, shumë nga ekipazhi jonë, shku në fermë. Kështu është vlerësu puna e detarëtë. Qa t'ju themë, ka plotë. Me gjitha të dëshirë të ndaj me gjithë mekanikët inxhinierët me cilët kam punu, edhe kanë lanë gjurëmë, në mos në flotë, në mos në të darikë e shkërdi. Një shrimali të darisë, kapiton Teodor Muka. Që takoni kapitenit. Ava ma. Inxinjer Vasil Muka, i birit kapitonit. Êshtë plak dhe kësë, unë e majmen që ndri. Shpetë, shpetë, ju falim në emër familjes. Dhe dhe respekt, dhe ndërri për të darin shqiptarë. Të
Tani janë një tufë çmimesh tjera që unë për momentin do t'i anashkaloj, sepse ose ta bëjmë kështu. Duke nda, unë menoj, hajë, sa e modhe jetë. Okej, unë mendova që ta filloj me emat e krenarisë detare, dhe gjithë duke i dhënë certifikatën e nderimit, na thot dy llafe dhe kështu ne paka shumë kryejmë një puzzle të jetës tonë për gjithë ditëshme. Edhe pse unë doja ta ktheja në një sofër që secili fliste diçka, por kam përshtypjen që me gjithë këto ndërime që kemi për bërë nuk na del koha. Si toni, vazhdoj me emat. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Hysen Gjigja. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Korab Medani. Nëse ka në një familjar në thotë, kur është në qërë se ka në një mirë. Krenaria detarisë shqiptare, jepet Zotit Qemal Kolaku. Ta nëse duhet me të artur, kur djali i Zotit Qemal Artan Kolaku. Në parendove të gjithë dhe. Pa shqetë këse, si ka të një të një kodë. Tani që të shkoj unë vërdalë, kështu i bjenë vetëm humbje e kohë, gjithë se si, s'ka unë bjenë. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Skënder Sukaj. Tani, Zoi Lalla, Krenaria detarisë shqiptare. Krenaria detarisë shqiptare, Zoti Vasil Bigjili. Tani, 10 me 3 të njofim, po. Krenaria detarisë, Zoti Stefan Gjoni. Krenaria detarisë shqiptare, Zoti Ymer Guma. Duhet jetë mbesa këtu. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Mustafa Gazazi. Quni Mustafa Gazazi, Ardian Gazazi. Ju falenderoj të gjithë. Unë kam thënë që ka shumë emra. Si mas atë shokut gazetarit që u bën librin janë 12,000, sepse ju keni bërë historinë dhe ne kemi për detyrë që t'ju kujtojmë dhe t'ju vëmë në pjedestal. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Fezullah Keqi, Big Keqi. Krenaria detarisë shqiptare, Zotit Ilmi Reka. Për e japim kunatës nëse, me që se i shoqit dhe të rejqit vetën, që atë njëna. Onin, me që ke moratë nga ty, do thurë dy fjallë që s'ka si të nëndojë. Këto që kam po të ka po me i e, isle me folë e bura. E thira moratë një emision sofe, dhe se letë me folë gjallë në botë grunëve. Ose gradë me i nare e në botë urta shumë. Kam një vjërsim veçanë për Zotin, Krenaria detarisë shqiptare, Shefqet Negullari. Sështë. Kujtim Peza. Alex Tereziu. Kristaj Nako. Stavri Gjoni. Ramadan Ramadani, a i nuk është shumë gjatë, dhe i qapak. Aziz Keri. Të gjithë të që nuk janë, një që i një një ose që keni mundësi të mëni,
Në di me Dani. Duano Meri, të e për marrë vetë. E këtova plakën time, po ajo në vijtë do të shkallë. Fysen Tafa. Kush? Qome. Qore Leni Lafët, Adunar Peqini. Fy farinje që të bënë detarë, që të fudën me së dërë. Edhe në edhe së dore më avisë, pas në e pëllu. I falinderit. I kemi majtë mirë, shiko. A më bukë? Gjemal Spahia. Kanë unë. Këte e kanë vonu në mikë. Këte e mërë. Dhe kërkoj ndjesë, nuk e meritonë, e i për... Petrit Zala. Që e kam futur me mikë. Në panë ndërën? Me gjithë zemën. Në mikrofoni, këtë mikrofoni. Jo, falë ndërën me gjithë zemën. Po e më të selurë, që dojë. Mas ka që kohë, dojë e mërë. Kënjëria gitarist shqiptare Juri Straza. Kardulli. Shistona. Për ne e bom kastile e burë. Nuk do në marë, zdo me dalë para njësë, shqiturës. Falim me shumë gjithë. Unë desha me i tërgu i historiëve, do më letë, do më jetë një 2 minuta nga koha juj. Jo për juve, një për pizzalën. Këte eshëm nga Turqia, ne, këshim ngarkuar më tim. Po është edhe një elë cipër. Guzhënja ishte fiqiri kasa, unë isha kamarinë. Pizzala ishte marinarë. Edhe, njën ato, italion, holandes, një arën të kontroluan një, dhe në futën gjithë në guzhënja. Edhe ti mi tregonde për fiqin i kasët është. Unë isha ushtarë i viti treta, edhe të unë nona vetë ti fiqin i kasën të atjere ushtarë, në Sazanë. Edhe tha, mon më maj aferta se kam qënë levesh, se kam vritë e kujdesë të mopë. Edhe ku ishte i bombe ta e kam lakë shuta. I vjetë të gjisha të unë e thave e përkohet së platit. Edhe italion që eshin në dotë pa ditë se që tregonde ki. Kënaria detajisë qipare në Sen Gjizhja. Në përmëndësi që të vindë të Jusenit vetë, jam në Vandri, ju falenderon shumë nga zemra dhe ma të e për që a i ka po gjithë së cini nga ju, ka po ka të reguat e njërësit dhe punë në dujtë, me shumë zelë, të asaj kohë. Të ndëjtë. Marun, kapitan, marun edhe qika. Unë i kam dënë bashkë me grupin që kemi përgatit këto qmime, i kemi dënë Krenaria Detajisë Qitarë dhe kapitan Hamdit Domit në kapitanin e Portit Durësit. Unë mendoj, ne emar edhe kjurë në gjithë bashkë, mendoj që Amdire meriton me punën e ti që ka bërë. Nuk e di kush do të mund t'ja japi. Sali Alushi, kapitan Alushi. Sali Alushi. Ska. Kapiten Lefter Lamqe, ne kemë gajmu për ishin vlorë dhe fort i pacjerë dhe s'ka mund më arë. Këtë shmini jepet për kontributin e ti të shquar në identifikimin dhe promovimin e traditës detare shqiptare,
Zotit Shefqet Kërcelli. A të s'kena kome të pritë turpin të atë, di që turpin. Endove shumë, ka endove shumë punë për ta. Unë të kam shajtë, kam thënë që një devëllit që të bëjë librin në detarisë qitarë është skandal, por, unë jam aji inisiatori që ke marrë të bashkë me shokët, sepse unë vlerësoj punën. Në fjallë, nuk t'esh edhe nga Burrelli, nga Dropoja, nga Mali, nuk ka rëndësi, kur ke pasion. Shumitë e marinave nga refet jam. Jo dhe ka shumë punë, ka shumë. Sfida është e hapur. Faleminderit. Kenaria detarisë shqiptare Tomor Janina. Dashamir Janina. Ka atë dashi? Ka rëve? Po lënova dje isha me të. Nostrono Vasil Bardi. Ali Muqi. Niko Gjini. Zia Karaboja. Fatmir Betimi. Zubi Norja. Për kontributin të e të shquar në detarin shqiptare. Në merë qërë. Tre, jo di, të një një parë. Kjo sot, që përbën Nadi, ne si flot në zgjojlin nga gjumi. Por, ndohëta, me qenë që kene dhe kryetarin këtu, dy fjallu ndeshe me i thonë, i kena qenë njërzit ma të persekutum në Republikë Marinare të më qenë. 20 vjetë marinë, edhe të marrësh një pension që sharak me 130 milet pension, mund duke djore dobe djore. Morë një fshesa gjithë dhe një pension, ma të e përse sa ne, sotit kryetarë, po të të nuk e di se si me ta spegu të gjendën e kësaj. Pra në ishava do zodi kyrabi në qytë. Ishava kyrabi në zjoj për gjomi me besimin matë madhë të kërtaj bashkime personale. Ishava pa në zjoj nga gjomi në najebi qikë frëmë. Na e përqit frëmë, se në ota zonë frëmë. Kërnaria Didaris Hussein Kërtusha. Murat Kaja. Kërnaria Didaris Kadri Hoxha. Quni vetë kujtim Hoxha. Faleminderit gjithë dhe për respektin. Ti kshu e lapazanat se këtë tërti. Më kujtohet një takim tjetër që kam bërë me marinarat para ca vitesh. Këtu ke kjo salë. Ka qenë dhe ishen, më zgaboha më kur ishe Skënder Salaku, Tinka Kurti. I ftoja me folë gjallë në botë se folë se piste një i. Sa e mori mikrofonin në dorë, Silvana Braqa ju ofrua afer, gjithë si birbila. Zotë, të mëtë. Pashumë. Kapiten Gaqo Lepuri. Barba Gaqo i Sarandës. Kapiten Apostol Gjagjo. Duhet ishte që një vetë kukë. Faleminderit shumë të gjithë. Besa. Vepi Luli. Kënë
Galeria detarist Zotit Kristaq Koçaj. Fysikën do të pa fort, se lejnë nuk ka shansë. Fysë ka shansë. Mirë dita të gjithëve, mirë dita dhe tavolinës qëndrore dhe falinderit për këtë. Ta që të flasun për detartë, jam një mickoj për pare këtyre të gjithëve. I shpre, se nga ka thamë babaj, për nuk do të danë nostalgji, e kam fujtë në korrisë gjithë, shu që nuk mund të përsërisin. Vete do të them të gjë, si që janë gjithë mitë këtyre detarve, unë kam gjerë një shperje. Jemi rritë me babë dhe pa babë. Me babën gjatë dhe pa babë. E jemi 6 mujë vite, rrugë gjata, si shtave zëmënjastari që hajë Gjibraltari, ha rruga kinës poshtë nga Afrika se u bloku Suezi, nuk ishte faje aty në blokohë me to, po ishte taksiat aty në tonë. Edhe unë jam kështu, kam pas edhe gjajnë, Spiron ju e njëftë një gjithë, një krye mekanik i shkëqyrë, i avullorëve, edhe ti metë. Së mbetit gjithë tjetë vetëm se në emër të qunave, miba dhe mbesane, falenderoj Artin dhe zotërit këtu për ndirin që i betë babaj tonë, mas bejës. Ju falenderoj. Na, kur do me folë, kur di me folë tjeri, tak, tak, dy latë, adhe jo ishtë. Krenaria detaris Ahmet Tartari. Krenaria detaris Kapiten Ilmi Banush. Ka një? Ju faleminderit shumë. Për babin, unë jam vajza, por kam vllajin që vazhdon, gjyshi, baba, axha, vllaj, dhe tani vazhdon dhe djali i vllajit që është në det, dhe ju urojmë shumë të madhe. Sa gjë e bukur, trashëgimia, tradita. Kapiten Peshkaregja Ahmet Axhiu. Këto emra ne i kanë dhënë njerëzit, ne i kanë dhënë peshkatar, marinar, detar. Krenaria detaris Mihal Nako. Arben Kume, edhe kjesh nga peshkime. Krenaria detaris Rifat Shapalako. Ka se lëvizu, mëse mësë shashur fare, jësë. Bërë gjimnastikur. I bje është ne që gjithë, po, unë jam të në Rifatit. Jërë është ne gjithë, keni shumë të falë nga baba. Dalim të që ta... Kam një fëmiri, jashtë masën e kuhime të mërkullushme, edhe respekt gjithë detarve. Respekt gjithë detarve të flotës. Jërë është ndetë gjithë dhe në barësi. Falimderit. Falimderit, rëtë të përpune. Do mojë dhe gjajtje, po. Krenaria detarisë shqiptare, Zorita San Lika. Fiks fare. Falimderit. Pashe me dhe dhjive, shumë frumë falimderit. Falimderit në dhjive. Zorita San Shapalaku, po e lejtë të lirë, ah, gali. Unë nuk lëviz mosës u lova, vinë të morin të kushtë. Po pa, jepo më gërtitën të regjisë për. Përëndjeri që gjithë, është për mua është një kanëri që përmajnë që të katë për gjyshin tim, unë jam Nipi, i Asan Shapalakut, dhe gjithë është më të kërë arri që vaj im po e vazhdojnë këtë tradit dhe është marinar dhe po vazhdojnë në të i të gjithë. Krenaria detaris shqiptare, Agim Kalesha. Është të bia të. Nuk kam i kujtim me këtose, me Gimin, se kërë arri në frak babës tim, Gimin jetin Madera e shëgjëroj.
përshëndetje gjithë, pa kemi krenar që jemi kademaj detarës. Kënaria detarisë shqiptare, zërët Adem Jaupi. Po je këna njojt në bëjnë e foto, apo e ke pa filme dhe e ke kësë mashtrim. Falemderit gjithë. Falemderit gjithë për respektin të tregut për detarët, edhe për timat, ku thonë për gjithë detarët kanë vera dhe qanta. Po të zëmë atë mikrofonë për maje të që ka vjë emocionit. Kënaria detarisë shqiptare, kapitan Enver Gucia. Zë gjetar duhet, kapitane. Kënaria detarisë shqiptare i jepet kapitan Hishmet Himës. Nuk po afrohem aty, kapitan, do vi shtu. Lush. Qikë me hile këtë punë, po të shi. Ju falenderoj gjithë. Edhe është knajsi që t'jesh mes marinarës. Ka qenë, edhe do t'jetë gjithmonë. Gjithmonë që do t'jetë. Kënarë aji që është shokë e mikë me marinarë. Kadër emocionit. Së kemi që bëjmë. Ka që lepo një të thash, me tartajnë, thash ku i nga trovo, një bënë e lëmshë. Jo, për të i kalovo, a me tartaj, të nasë kaxë, e shbo dyvera me tartaj, përse. A me tartari, toga, i mi banushi, janë bo dyvera. E more, ja, goja. Thanas Kaci, kapiten Thanas Kaci. Kapiteni Bigës, duhet binte për Luan Kore, fola në telefonë dhe nuk vjen dot, ju përshëndet gjithë, Muhammed Lakrori, ju përshëndet gjithë nga Italia, nuk vjen dot ta se ka shku ku a plizës shtremet ta dhe jam të ështyta këshu me regullu pas, së regullu dhe dot. Kënaria detarisë shqiptare, kapiten Alfred Semini. Falemderit për vlerësimin e punës, po më tutje inshallah, jo vetëm me kaq nga çok karton. Mënyrë baraktari, se lëndë do të ishte kohë keqe në Vlorë, se lëndë do të njën. Piro Traja, unë e lejmoa Piro në djetë, ospa të jarë, amen. Kalente, dhe do t'ju them pasaj në datë pjesën e ndarjes, pse ca ne dhe ca te. Atër, mjeshtri madhë i detarisë, Zotit Murat Treka. Për pjesëmarrjen, me gjithse nuk është e plotë, në radhë parë përëndrojë gjithë stafin që nuk mërë me këtë simponi një inisiativë, mund të thurë një inisiativë, që i muon të nërvite, po thënë disa ma mirë vonë se sa kurë. Kjo i shërben më të e për brezit të ri, edhe kisha të shishë që kisha edhe shumë pjesëmarrës nga breziri, se ne që i përnuëm me dekata tonë ndet, e dhamë kontributin e tonë, dhe të sot të djavim eksperiencën tonë në tyre, isha dhe përnojnë si ne. Përshqit, kjo është një punë aqe madhësë edhe për të ledru. Solidarizohë me
Zyxiun ka një fjallë dhe mund vërtet, me gjitha dhe të punë të regullohen, por qëtë fjallë në veshurur? Unë t'ishe për të në këtë, që ka pas egzistu një flotë rektare, një port detar dhe një kantier detar. Ishe kantier detar që i paron të një dhe i bëtën punë, dhe portit detar punojë në tre tune, dhe ne vishim mandat. Ne që janë blokadën, por vishin a njëtë tona, zishin drejtorët në marrëve për të marrëmava në tyre. A mënë se s'kemi punë, edhe i bërë zhilo. Kjo ka qenë, plus bujtë në të mëdheli ka të kërë flotë dhe majnardon. Shnit i hëtë marrë, i falenderoj mjeshtë marrë të gjithë. Mjeshtë i marrë i detarisë, zërë Gjevdet Gashi. Kapiten Muarrem Baze. Kapiten Resmi Shameti. Kapiten Petrit Miftiu. Kapiten Ahmet Luli. Njëbet njështri ma e lëtaris, zotit Kapiten Qemal Hate. Njëve Tradita. Mirëdita djove, më vjen mirë që sot jemi mbledhur kaq shumë, sa edhe tjera kemi qenë pak, inshallah edhe tjera më shumë, edhe inshallah realizohen ato që marrin lart për presin, të lidhen me sindikatën, që zëri tyre të dëgjohet dhe më lart, pasi ishte edhe ajo që thanë shokët, me një pension që dolën, që ka dalë gjahi me tjerë tjerë, me 120.000 lekë, nuk shqyër. Shala realizohet. Ju falenderoj nga zemë. E kemi ndorë vetë, kapiten, në lidhë njerëzit, afrojnë i ke sindikatët, një ikonat e dërisë qitare, kapiten Haji Shehu. Këtë e të lejnë këndë paja si që kjejtë. A i për vdesat i për të shmene që s'për e thrasë. Mjeshtri ma e të daris, Malish Majushi, ka qenë usta i pare i babës tim. Hamdi Beza. Kiqiria Strefi, nga Peshkinin. Rasim Zenelaga. Petrit Hoxha. Rifat Arzeni. Dhe Aslan Domi. Ka që në lash në fund fare të zotrin. Nex Alush. E lash për qeqe. A, vjave, rafu ka, ku ka fuqimoj, ku ka fuqimoj, kur ka morë fund. Një që manë dhe rekord se ka punu edhe pasi ka dalë pension, ka vazhdu ka punu, se sri do të atetit. Falendroj këto zëtë një parë, që e mua në konsiderat, gjë këtë punë, gjë këtë mund që kemi bërë, edhe këtë zotërin këtu, edhe këtë bërë dhe bëllore në vetë, që jemi sot dhe këtu, ishava, sa më mirë brezit tjetër, që ne e hangëm. Tani unë do dalë në mikrofon që të bëjmë një që mos përziten njerëzit. Problemi është që kemi ca zonja këtu që unë normalisht nuk i njohë gjithë, se s'kam se si ti njohë gjithë. Do fillojnë zonjat, nuk e dipë se po i ikin ca, po në është ta umërzita, në është ta i kapi vapa. Unë dhe tia, unë sa të ndashin shfinë dhe ishin njerëzit, sepse ne jemi egoistë në shqiptarët. Problemi që finjë është shumë i thjeshtë.
që ata që nuk kanë emër, ata që nuk janë përmendur, do të mund të shkruajnë tek sindikata, tek njerëzit, të shkruajnë emrat e afërm të tyre, që në një takim tjetër të ndërrohen nga ata. Nuk mund të në një takim të vetëm të ndërrohen 12 vetë, është e pamundur, është e palogjikshme. Nëse dikush pastaj ishte mjeshtër, në fakt unë e thash janë gjithë mjeshtra, ne do të përpiqemi me sindikatën që të dërgojmë tek presidenca disa propozime. Dhe ndërkohë duke u bërë ligji ne do provimi që të bëjmë statusin e marinarit, statusin e detarit. Në momentin që bëhet statusi i detarit, gjithë do kenë një mundësi që të marrin përfitim dhe një pension decent, po edhe në rrogë të kenë një shtesë rroge. Në momentin që merr status, është shuanis apo kam gabim? Statusi i detarit. Si është statusi, shpjegojnë çik njerëz. Tani në fakt është duke pas situatën e vështirë problematike të punëtorisë në tërësi, ka shumë kërkesa për statuse, për privilegje të merituara, absolutisht të pameritura. Por Konfederata Sindikatet e Shqipërisë po bashkëpunon me politikëbërën dhe vendimarrën me qëllim që të sistemohen të gjitha profesionet, qoftë ato të rregulluara me ligj që kanë status profesional, qoftë profesionet e vështira që kanë një status të profesionit të vështirë ku futet dhe detaria, i cili sistemon jo vetëm çështjen e pagës dhe të shpërblimit e të kushteve të punës për ata që punojnë, por edhe dinjitetin atyre që kanë dalë në pension. Që do thotë, sistemon pensionin në mënyrë dinjitoze, nuk përcaktohet se sa, sepse ajo i përcaktohet nga debati dhe nga negocimi, përcakton pozitën në shoqëri, në aspektin e strehimit, në aspektin e shkollimit të fëmijëve, në aspektin e punësimit e merat. Kështu që është një status jo vetëm ekonomik, po edhe social dhe shoqëror. Besojmë që në përputhje siç e kanë gjithë vendet e botës, ku ka një numër caktuar vitesh dhe përfiton një shkallë më të lartë shpërblimi, besoj që në përputhje me vitet e punës, me vjetësinë punë, me kontributin që ka dhënë për shoqërinë, ne do të kërkojmë që ky status të kthehet në favor ekonomik detarëve. Kjo është pak a shumë ngjashme me atë që kemi bërë për naftarët, për minatorët, për metalurgët, për punonjësit e artit, për sistemet e rregulluara që është mjekësia, infermeria, arsimi, avokatia e tjera. Besojmë që edhe për detaret, nëse ne do të punojmë pak më shumë, por dhe detaret aktual do na mbështesin më shumë, diçka do të bëhet. Faleminderit. Si? Ne detaret kemi qenë në një herë, 50 ditë pension. 50 ditë gjikim pension. Kishim leje zakonshme 20 ditë. Kishim leje zakonshme 20 ditë. Edhe gjikim pension 55. Një loj me minjerës. Vi pra, pas do të thosh gjë tjetër po. Pas do të thosh gjë tjetër. Ju e më falë se nuk u bajnë. Për shëndetje. Ju falenderoj që na keni ftuar, nuk ka problem. Por nuk e di kush i ka bërë këto lista. Ju thatë një fjalë që shqiptarët janë egoistë. Unë jam vajza e mjeshtrit, jo e krenarisë. E Uqinaku të rasti me lezi, e Banushagës, shu që i bot shumë njërë që e vlerësua gjajnë tim, i mi Banushin, por aty duhet ishe dhe emri babësi. Atë, unë jam vajza. Fillimi kjo. Fillimi, dakor, por prindri e mi, Gjyshin, Gjajin, janë themelusit e detaris shqiptare. Ato janë të lindur në Ulqin, ka ardhur 14 vjeç në Durrës, duke punuar 42 vjet në det, me një kontribut, me një vlerë, me një edukat, me një dashuri të madhe për detin. Ona. Në 30 vjet. Jemi mbledhur në një takim. Jemi mbledhur, na ka mbledhur zoti Zinj Bishiri. Gjëra të çka do ne jemi Uqinak. Pastaj kjo Limita Shani. U modra, dëgjo. Okej. U bësh 100 vjeç të trojmë fëmit dhe të kujtosh dhe prindrit. Tani, në një takim,
edhe Zoti apo Skënderbeu që ne kam shumë. Edhe ai vjen këtu në këtë ditë. Tani Po. Edhe shala dhe përcaktimit të imunimeve. Po. Por më duket se duhet ishte edhe në varësi të moshës, dhe në varësi të kontributit që ka. Nëse ti atë unë të ftoj, unë ju ftoj që të puqeni me Konfederatën, me sindikatën e Durrësit. Jo, të bashkë me njerëzit e tjerë dhe i vendosni pikat mbi. Sot kemi një festë detarësh, le të gëzojmë që festën e detarëve. I nxjerrim dhe këto gabimet që janë bërë. Edhe unë do isha shumë ndëruar, po për një herë tjetër. Nuk është bërë me qëllim, gjithsesi nuk është bërë me qëllim, po të bëjmë debat me të gjithë deri nesër mes nuk marrim dot. Ta jap me siguri. Ju falenderoj. Shumë mirë. Ju falenderoj. Jam bija e Ilmi Banush. Ju falenderoj për vlerësimin që i bëzë bëndë këtë. Me gjitha të unë po them, nga një familje detare, nga themelusit e detarisë shqiptare, që prindri tonë kanë arë nga Urqini në të moshë, si e thave zonja, jo, dhe gjo, po Urqinakët kanë qenë themelusit e detarisë shqiptare, nuk janë marë Urqinakët me liru tokat këtu ke ju, jo, dhe unë nga 3 vetë në familjen teme që i kam detar të vjetër të dalë në pension, asë një falemderit me jate, unë uroj të gjitha ta që u vlerësum tu, ta gëzojnë vlerësimin që kanë, e meritojnë të gjithë kanë bërë punë të vështirë, po familje ime nuk ishte familje që ty s'ka shkumëndja. Unë e di që do ngele të atëri disa njerëzë, por tani ka dhe gabime, unë e pashin fillim që ka dhe gabime, ti të zala në atyre gjithë bukur. Në rrugë dhe jam shumë i lumtur, të paktën punët detarëve u gjetu ashtu si është për shkurtë. Unë desha të bëroj dhe Zotin Abdullah Duma Uluan. Kënëria detarisë shqiptare. Në qënë se këtu është dhe prefekti një ishtë detar i Marinës Shqiptare bashkë me Kapitan Bironi. Ju falemderit për ftesën, për shëndetje të gjithëve. Unë jam krenar që mbledheni sot, pavarësisht një kohë të gjatë që kjo lloj shoqata apo organizate ka qenë, po them, në gjumë, por puna e bërë, aktivitetin det i të gjithë familjeve, i të gjithë prezave, është një përkushtim dhe është një ndjenjë jashtëzakonshme, sidomos për ne detarët e rinj, apo dhe për familjet që janë dhe që kanë pasur njerëz të tyre në det. Unë nuk do të përsëris fjalët atyre që tham parë, por në të njëjtën kohë falenderoj organizatorët që jo vetëm sot, por në vazhdimësi duhet që të mbidhemi, të organizojmë, të mbështesim federatën në drejtim të atyre masave, sa do pak për pensionet, për shtimin e tyre, pavarësisht se një pjesë e tyre e madhe nuk janë sot, nuk jetojnë, por nderin ju a bëjmë, i kujtojmë e madhe, dhe duhet që këtë traditë kaq të mirë ta vazhdojmë familjet e detarëve, por dhe të Durrësit. Është një gjë e mirë e jashtëzakonshme që ne kujtojmë me madhe ishtë detarët, të cilët në vite dhanë kontribut në tyre në të mirë të ekonomisë, dhe kontribuan në detë. U themi që deti është i vështirë, nuk është saj bukur që duket shumë, por po tjetosh dhe punosh në detë, deti ka vështësit e ti që janë shumë të mëdha, dhe ju mu të dini mirë në përmjet atyre që kam punuar dhe dhënë kontributin në detë. Prandaj dhe njerë falenderoj organizatorët, ju pjesëmarrësit dhe të mbajmë gjithë bëmë desëm, sepse ka të bëj shumë detaria shqiptare dhe në ratë parë detaria dursake. Ju falenderit. Falenderit qërës.
Unë nuk e di kush e do fjallën në njerit, në tregoj në një shut në hegjë që i ka të mërzinë, se shive si që fa ndodhë. Pra janë ca njerës që vinë vetëm për të rejtë një qmim, që unë do doja të epsha të 12.000 majinarve që i kanë punu në detarinë shqiptare, por unë nuk jam zoti, fjallë nuk e hedhë do taj që për pjetë sa e bon zoti, kështu që... Edhe nëse... Më falë. Jo, jo, lusha problemi. Shikra, duhet të jemi të gëzuar njëherë. Këtë do t'i urojsh edhe atyre vajza, grave. Sigurisht që kinakët janë të meli jetën, po i lashësis. Po nuk mund të kryen gjitha me një takim, sot. Në tjë, t'jesh krenarë, ashtu edhe ne shok të tjerë. Inshallah të bësh gjëra më të mira, Unë ja lej stafetën njerëzve t'i bëjmë gjerë dhe njëra, sepse unë nuk jam, unë nuk mund punoj edhe të bëj gjerë dhe veçanta. Përshëndetje, jam shumë krenare për gjagjajnë tim, unë jam mbesa i Qemalhapës. Edhe e bia e pluma të varit. Edhe babajin ka qenë dhe ta. Dhe jam shumë e gëzuar që sot mora një vlerësim për gjagjajnë ti. Ju falenderoj gjithë për pjesëmarrjen dhe organizatorët i përshëndes me fjalën më mirë vot se kur. Më mikën ato qunat se ishë një tuftu, po kam një qom të që është shumë i zotin në gojë. Që i theja plafi, pitë me qenë se... I duhet me e thyjë që i këta. Nuk jam qasë të një, 16 vjetë ndë e një krim, me i madhe nëshë. Jemi matë pesë kutumit. Të dalë shpension, 16 vjetë. Për këto thyjë, kam 24 vjetë gjithë djarë, 100.000 lekë në këdarë. A nuk është i krim, këtu duhet ndalim, pse? Unë menoj që shumë i ka ndonë 100.000 lektit, që ka bërë kontraband. Këtu duhet ndalim, dhe t'i lejmë shakapi, o është e përtet kjo. Të dalë është pension me 100.000 lekt, me 110.000 lekt një motorist, të dalë të pension a i ustaj jonë, Murati, me 110.000 lekt në disa merë, edhe ne vim të blesoj marrë një letër, mund nuk mduket, nuk kam nevoj për letër, ne kemi nevoj për blersim, blersim ati lartë. Nuk ta jetë një letër në ty se me i tanë të shkërriur të. Ta dash mikrofonimi që të galoj e këtu të vijak e shoguim. Tani, unë shpesoj të këthejnë e qikë të mava. Problemi është që detarët kanë pas gjithmoni lokal, që shkonin pini një kafe, dhe aji lokali detarëve që ditrishtu shuit, po mendoj një shogu jonë, tu fosa. Tu i ka apë një lokal detarës, atë e Volga poshte. Ti ka apë lokal, për rritë vetëm detarë, dy. Ajo ka ajo të kyshit. Po ajde mushi me në titës. Po që të kamë më të jemë në në. I përshëndes gjithë detarët. Valaj, kejë, Murat Rega. Gjithë lafët më të mija, më përshat të bëjmë shenë, më në përshat të zënë bërë. Që në me gjenë shpisë, shpisë. Fabiani dhe rritur, Fabiani dhe tu i dhe rritur me folë. Edhepse nga durët e ti këna ongër dhe vazhdojmë të hamë. Një gjelushës në theja si lafë aty, për nështë e kështë turpin ke pjesët tjetë e familjes. Unë do doja të jepsh atë një qëshmim tjetër, atë kërnëri detaje. Zoti t'i mbaj guma, nuk e di sa vete mbaj në meni nga ju. Me fjallë, unë për shia dhe... Po atë t'a dhashti unë më te? E këti certifikatën? Ha? Të merë gumës, ha? E, ku e lakë? Një sekundë, me fjallë, sa ta gjenjë të shove këtu ku është, se dojtë përzi me... Tani, më kujtohet kur isha fëmi, i mërë guma ishte shok me babën tim, dhe
në CV-në e atit unë kam pa që ishte filluar 157-ën, po ajo që unë nënvizova, kapiton Lushi, o kapiton, një sekund, ajo që unë doja të nënvizoja pse është vërë në tekrenaria detari me guma edhe pse ka punu shumë pak vite në det aktiv, por në atë ko, a i sistemi keqë që ne shajmë, provon dhe shpia për punëtorët, dhe i mërë guma ishte aji që i ka dhenë gjysmës flotës shpi, në ato me punët vulletare, në ato, nuk e di sa vete e majnë mënë nga ju, po unë e majnë mënë që të mi. Dhe ne sot e ndërojmë me titullin Krenaria e detarisë shqiptare, por që, a, gjeti? Njëtë të zotit i mërë guma Krenaria e detarisë shqiptare. E të rejshë një vajza e të trip gumës, djallit. Shumë faleminderit për këtë titull, pa tjetër që është merituar. Kaqë. Gëzohem edhe mbesa e zotit i mërë guma, goca titit kampion republike. Nëjësi, zemë. Mirë di, them tashi nëse ju dëshironi të rrim, bëjmë abet, nëse dëshironi edhe në mbyllim. Sindikata ka të pregatitur disa letra, kush donë të aderojë në sindikatën, në konfederatën sindikatëve, dhe që të vazhdojmë projektet që kemi njësur. Njëftoj që të vini këtu të një nga i fjën para se tikni. Pa tjetë, ato që dëshironi. Një falenërojë gjithë o pjesmarën, një pafshëm takimet tja. Gjithmon për detin kam qënë fëmi kur eshtar ani e letre lëshoja unë bidar me to utoja si marinarët zhda shurin vjeja unë për brijetar E më dhja shpesh, po se do të vinë të këtë qast Barka të vobla, shdo di do t'hirë një shtar Si një zgalem, bito u toja unë Si një pies e pandar e breguti si një zgalem bito u toja unë se jam pjes e fandar e vënditi Në një botë që po ndryshon çdo ditë, siguria është domosdoshmëri. Në një jetë me ritëm të shpejtë, koha është gjithçka. Duam të ndihemi të sigurt në çdo moment. Ndaj kërkojmë zgjidhjen më të mirë online për të siguruar shëndetin e familjes. Makinën nga çdo rrezik. Strehon tonë. Sigal Online, platforma më e mirë në internet për të bler siguracionin dhe raportuar dëmin, kurdo në çdo vend. Mendo të mbrosh çdo gjë, me thjeshtësinë e një klikimi. Sepse e ardhmja është online. Nëse dëshiron të sigurohesh,
ka vetëm një emër, Sigal Unika Group Austria.